Ju përshëndes të gjithëve, jemi sërish së bashku në Syri Televizion dhe Syri.net në hapësirën e të ftuarit të ditës. Do të flasim për krijimin e qeverisë së re të Kosovës, sfidat që e presin, çfarë pritet ndodh në vijim, si në planin e brendshëm, le të themi, brenda territorit të Kosovës, po kështu edhe në aspektin e sfidave në rang ndërkombëtar, po veçanërisht në raportet me Serbinë nga njëra anë dhe me Tiranën zyrtare nga ana tjetër. Me mua në studio kam kënaqësinë të kem zotin Elvis Hoxha, antar i kryesisë së lëvizjes vetëvendosja në Tiranë, profesor i filozofisë. Përshëndetje, mirësevini, kënaqësi si gjithmonë. Dua ta nis pikërisht nga ai moment që tërhoqi jo pak vëmendje, sigurisht Kosova dhe gjitha zhvillimet që lidhen me qeverinë e re të Kosovës kanë tërhequr vëmendjen, por duke u ndalur tek që nga momenti i seancës për formimin e qeverisë së re të Kosovës, veçanërisht duke u ndalur tek fjalimi i Albin Kurtit. Si e shihni në total, në fakt, këtë bashkëqeverisje ose këtë nisje të bashkëqeverisjes? Po. Edhe nisur nga eksperjenca e ditës së kuvendit, pra datës 3. Data 3 është një rezultati një vajtjardhje të disi të gjatë dhe të losme për publikun, i cili priste në 6 tetor një veprim shumë shpejt për konfirmimin e ndryshimit total të regjimit. Do të thotë, ndryshim total i regjimit është në momentin kur një opozitë për hershme bëhet vjen në pushtet. Dhe një opozitë, po themi, dy vjeçare, përballë një qeverie shumë të korruptuar, vjen në pushtet. Pra, kur nuk është rotacion, por është përmbysje. Këtë përmbysje kërkon e njerëzit. Këtë përmbysje kërkon të gjithë elektorati, edhe qoftë dhe elektorati që kishtë votuar kundër përmbysjes, në fakt, donë të konfirmon të ndërgjegjën e vetë në lidhje me përmbysje. Dhe përmbysja ndodhi në 6 tetorë. Por kjo përmbysje nuk mund të realizohet në qoftë se nuk do kishtë një bashkërendim të sukseshëm të dy forcave politike që vinin nga opozita në kuadrin e programit, një dhe në kuadrin e pretendimeve të cilat janë, si thua, të brendshme brenda strukturave, brenda vetë forcave politike. Kështu që ajo që pam në tre shkurt ishte një zgjidhje disi drastike e një lodhje të gjatë. Por fjalimi i Albin Kurtit nuk ishte i të njëjtit regjistër. Pse nuk ishte i të njëjtit regjistër, sepse këtë pak a shumë këtë program të dyja forcat politike kishin shprehur tashmë të mirë qënë që në nismën e bashkëpunimit, e para, e dyta punës është një program i cili është shprehur në linja të gjata, nga vetë vendosja ose dhe Albin Kurti në gjatë gjithë fushatës, që praktikisht mund të themi zgjati një muaj, edhe pse 10 ditë ishte formalisht, dhe së treti, sepse të gjitha këto tema nuk kanë qenë gjë tjetër veç se protokolli ose listimi i të gjithë tema që vetëvendosja ka hapur gjatë jetës së vet si opozitë. Si lëvizje qytetare në fillim dhe si opozitë më pas në parlament. Pra, ishte, është një program disi historik, i punuar historikisht, i të tërë temave ku qeverisja Kosovës ka prodhuar defekte. Kështu që natyrisht është një program pretensioz. Tani futemi pak në lëndën e pyetjes. Është një program pretensioz sepse duket sikur është programi paralizuar. Ka dy vëzhgime në këtë pikë. E para, ky program tash është ndërtuar sipas temave që janë hapur. Jo të gjithë temat kanë qenë të natyrshme. Janë ca tema të cilat i hap një qeverisje që edhe pse nuk ka program, edhe pse nuk ka vizion, do të mbaj patjetër pushtetin. Dhe shkojmë nga dëm në dëm. E dyta, kur qeverisja nuk bëhet sipas një lloji vullneti të brendshëm, të gjitha zgjidhjet që i jep janë sporadike, janë evazive, janë të paqarta, janë të pa asnjë lloj atribuimi ose një lloj linje logjike të përhershme, kështu që jepen zgjidhje ad hoc. Pra, të gjithë qeverisja e Kosovës, si dhe qeverisja e Shqipërisë, duhet ta themi, vuan nga fakti që programe s'ka, po ka zgjidhje ad hoc. Dhe kur sfondi botror, ndërkombëtar, e sheh një vend që ndërtohet mbi ad hoc, do t'i propozoj gjëra, por sfondi gjithmonë të propozon zgjidhja ad hoc. Kështu që shteti vjen dhe bëhet një shtet aksidental me kalimin e kohës. Do thotë, gjithë në kuptimin institucional, në kuptimin administrativ, kthehet në një bartës të aksidencës.
Kështu që aksidencat janë si një aksident zgjat si bëjmë një krasim me dy makina që përplasen. Aksidenti zgjat fraksion sekondash, por është vend veprim dhe vendim mbi jetën e dikujt. Kështu që rrasohet ato ato prodhuan dëme kolosale. Pra, mbi të gjitha, dëmi i parë kolosale është vonesa mbi drejtsinë. Vonesa mbi drejtsinë. Çfarë bëri, po të marrim vetëm këtë. Për krime lufte, për shkelje drejtat njeriut dhe sidomos për gjenocidin. Kjo vonesë mbi drejtsinë bëri që zgjidhja të na vi prapë nga jashtë me gjykatë speciale e cila këndëshkon në fund fundit njerëz të Kosovës dhe njerëz të UÇK-s. Pra, në vend që drejtësia të vendose mbi një gjenocid të kryer nga pushtuesi serb, ne për atë vit e vonesë dhe aksidencash e transferuam problemin në të kundërtën e vet dhe tani jemi ne në netim. Si popull. Si popull. Kjo është çështja. Pra, në vend që ne të jetonim një ditë dhe të thoshim ka përgjegjësi populli serb që ka furnizuar paramilitarët, që ka furnizuar ushtrinë, nuk është vetëm një Milošević, tani është populli shqiptar që në momentin e vet më të rëndësishëm historiku UÇK-n është i ndëshkueshëm. Ky është vetëm një nga rastet. Vetëm për treguar vetëm një, që mos të shkojmë tutje tek shkatrimi pasurisë publike, pasurisë sociale, domethënë ndërmarrje sociale që kanë qenë një nga gjërat më të mira të Kosovës, mos të shkojmë tek të gjitha rëmbimet e pensionaleve, fondeve pensionale, këto, domethënë, po ti ndërtojmë, këto janë temat që vetvendosja i ka ndërtuar gjatë gjithë procesit të jetës së vet dhe vetvendosja kur e nisi në bazë të një gabimi. Të një gabimi kushtetues të Kosovës. Por duke qenë se pushteti u bë kaq i shurt, pikërisht ndaj kësaj, vetvendosja u kthye gradualisht në një funksion politik të përhershëm dhe u bë, si thua, arkiva e madhe e problemeve të Kosovës dhe aktivizmi i madh për gjithë problemet e Kosovës dhe si rezultat ne pam një treshkurt ku Albin Kurti, nga njeriu i protestës në shesh, transformohet në kryeministër të Kosovës. Kjo është dialektika. Dhe çfarë do bëj si program? Ai do tregoj të gjithë elementët struktural të një shoqërie. Pra, do ndërtoj në programin e vet societalin. Indin shoqëror, po ta themi ndryshe, edhe pse nuk janë aq të ngjashëm, po ta themi indin shoqëror. Pra, do rikonfirmoj indin shoqëror. Kjo ka shumë rëndësi, pra, nuk bëhet këtu fjalë për një program të thjeshtë qeveritar. Dhe as çështje karikesh. As. Këtu është programi të ri ndërtosh indin shoqëror. Cila është simptoma kur indi shoqëror shkatrohet? Prandaj prapë aksidencën, si aksidenca kur qëndron, si aksident zgjat, është një rënim substancial. Domethënë, aksidenca në metafizikë, aksidenti dhe substanca janë dy të kundërtat. Aksidenti dhe esenca. Por kur aksidenca përsëritet pafund, kjo fillon të bëhet thelbësore, bëhet esencë e gjendjes. Dhe ne kemi tani pra një Albin Kurti, një qeveri Kurti, e cila në vend që të ndërtoj program politik si pas një rotacioni politik, ndërton një program politik të societalit, të indit shoqëror, sepse sa po ka rënë një regjim që ka shkatruar Kosovën. Sa të qartë kanë qytetarët? Si këtë realitet, lidhur me këtë që ju e quani një regjim, po kështu edhe përsa përket programit pritshmërive që kanë nga qeveria Kurti? Tani, duhet të themi që jo se vetëvendosja ka pas mbështetje të gjërë në popull që në fillim. Por ka pas goxha mbështetje në fillesat e veta, ra disi ca kohë, kjo mbështetje nuk ra në kuptimin e numrave, ra në kuptimin e pjesëmarrjes aktive shoqërisë dhe filloi u ngrit prap. Pse ndodhi ky lloj cikli? Se tani po kalojm pak, po kjo është shumë e rëndësishme, pak se kjo. Kjo na mëson, pse un vërtet them faleminderit Kosovë. Po e themi gjithë shpirt. Kosova na mëson vërtet që një popull nuk haron qëndrimin e vet. Sido që të jetë kushti i vet shoqëror, sido që të jetë sfondi botror. Kushtin e vet të qenit, kushtin etik nuk e haron. Dhe pyetja juaj është sa është kuptuar? Po e them, Kosova është ajo pjesë shqiptare që është jashtëzakonisht e ndërgjeshme për peshën historike, për qëndrimin e vet historike,
në krahasim me ç'kemi ne si pjesë shqiptare, me qëndësinë tonë thjesht ekonomike. Do thotë, kur ne i shpëtonim regjimit komunist, ne i shpëtonim regjimit komunist duke marrë anijet. Ata i shpëtonin regjimit komunist duke themeluar republikë. Jemi në 91-92. Kur ne fillonim dhe zbenim aktivizmin politik duke edhe një parti e funksione tamam të një parti shteti, që në atë kohë ishte PD-ja, ata krijonin një lëvizje masive të rezistencës paqësore. Kur ne bënim 97-ën, ata bënim protesta politike të 97-ës. Kur ne bënim 98-ën, 99-ën një lloj regjimi metastatik, ata fillonin dhe prodhonin ushtrinë e përqendruar të vullnetit të popullit për lirinë e vet. Kështu që Kosova është një pjesë që duhet marrë shembull në të kuptuarin e politikës. Nuk është çështja ti thuash një qytetari të thjesht, po mirë e ke lexuar programin e vetvendosjes. Ai mund t'ju thotë ju, po ka kaq tubime gjatë 10 vjetëve vetvendosja dhe forcat e tjera politike. Do atje vazhdon tubimi elektoral. Unë nuk e di në sa tubime kanë qenë vetë. Është folur për tema, njerëzit ulen, duan ta dëgjojnë temën, kanë durimin. Kurse këtu mund të kemi mbi 10 vjet që nuk ka fushat elektorale me tema. Për tema. Ka një të folur totalisht demagogjik, flet shefi, shkon bujshëm, njerëzit dëgjojnë një lloj tallavaje dhe kanë vendosur tashmë që do votojnë ose s'do votojnë, për kë do votojnë dhe për kë nuk do votojnë, paraprakisht pavarësisht fjalës. Vetvendosja erdhi pra si funksion, e tham nga një anë, si arkivistja e madhe e të gjithë ad hoc-eve, temave të paqëna të Kosovës, zgjidhjeve të paqëna për Kosovën, dhe u kthye në emancipusin, riintegrimin e popullit në të menduarin e vetë. Ndërkohë që këtu, pra, ne popullin e shuajmë si instancë e digjimit, si instancë e prodhimit aksionit, e militancës, e indis shëqërorë, dhe nuk kemi asnjë reagim kundrejt të njëjtit fenomen, pra simptomës së shkatrimit indis shëqërorë, se këtu isha në fillim, që është ikja e shqiptarëve nga Trojet. Pra atje krijohet një qeveri kurti që të rikrijohet besimi dhe të ndali ky lloj kanceri. Kurse këtu nuk reagojmë as ndaj kushtit të fundit, largimi i njerëzve. Përpara se të ndalemi edhe më gjerësisht se kaq, si në thellësi të programit apo të modelit qeverisë, çfarë pritet në fakt nga bashkëqeverisja mes vetvendosjes dhe LDK-s, duhet ndalem pak te ky katërmujor, te ky katërmujor që përbëri gjithë debatet për sa i përket formimit të kësaj qeverie. Shumë e kritikuan se bëi fjalë për një debat për çështje karrigesh. Si e shihni në fakt këtë tezë zgjatje të bisedimeve? Çfarë kishte në substancë? Po e parë nga ana ime si njëri vetvendosjes, është i tepërt. Ishte i tepërt sepse në fund fundit u bë një diskutim katërmujor i cili përfundoi ashtu siç Albin Kurti e njoftonte në fushat. Albin Kurti thoshte, nëse unë bëjmë kryeministër, krye parlamentare do jetë Vjosa Osman. A jemi këtu? Jemi. Pesë ministri ju, pesë ministri ne, do jemi barazdi totale në ekzekutiv. A jemi këtu? Pra, katër muaj nga erdhën si vonesa. Sepse LDK-ja në fund fundit nuk mund të pranonte në vetvete faktin që mund të humbte zgjedhjet. Qoftë dhe për imagjinat, një forcë politike thot po sikur. Dhe po e tha këtë po sikur, thot po mirë, në këtë rast ne do pranojmë një kusht. Nëse do ta kishte vendosur në kokën e vet këtë si premisë, do thot jo thjesht ta mendosh, po ta futesh në formë mendimi, ne do kishim pas koalicion parazgjedhor. Pra, ndërtimi demokratik i një programi që është totalisht tjetër nga çfarë është bërë deri tani, do të njoftojë që në fushat elektorale dhe ne do kishim një ndërtim ku nuk do humnin 4 muaj, ku si thua, gjatë tyre 4 muajve do ishte ndërtuar relacioni i një populli me programin politik, që është, kjo është shumë e rëndësishme. Do thotë, se pyetja është, do realizojë qeveria Kurti programin? Si them,
a do futet një shpresë kapilare në një popull, që ky popull të kthehet në shoqëri ndërtuese fal një programi politik qeverisës. Program politik qeverisës është domethënë një mekanizëm i integrimit të njerëzve në veten e tyre. Për shembull, demokracia sociale e modelit skandinav, sa e mundur është të realizohet në Kosovë, meqenëse jemi tek e njëjta linjë? Po, ajo është një lloj, mirë, është një frazë që mbulon shumë linja. Po e marrim atëherë në kuptim të ndërtuar. Çfarë kërkohet? Kërkohet që njerëzit të gjenden mirë në vendin e tyre. Dhe vendin e tyre jo atë dheu thjesht, tani zbret ajo në fshatin e tyre, në qytetin e tyre, në komunën e tyre. Atëherë, si do gjenden këta mirë? Sipas regjistrit të kohëve të punësimit. Po që janë kohët e punësimit? Kohët e punësimit për një fëmijë të vogël të shkojë në shkollë në Çerdhe ose në Kopësht. Pra, duhet të kesh garancinë që do kesh Kopështet, Çerdhe dhe shkollë. Okej. Okay. Ç'është punësimi për një tri? O universitet o punësim. Ky punësim ç'është? Ose industri ose pra, po fillove ta ndërtosh sipas ritmit biologjik dhe social të një individi. Politikë në një shteti t'i ndërton programin kollaj. Kur tham që këta nuk e kishin këtë, nuk niseshin nga njerëzit, atëre ne kemi dy, thjesht, po prap dy shëmbuj. Për para në fushatat e kaluara, dy partit kryesore, po ndjeshëshin, po gjithë, po themi, diferencën, dalimi po e bënin, mbi fakti si njeri deklaron dhe 150.000 vënde pune, tjetër 200.000. Pra po bënin një loj, kush thot numrin më të madhë, kush di më shumë zero. Në lojën kandi. Okej. Okay. Tani nuk është puna të thuash në do punësojmë 200.000 vetë. Jo, kjo është absurde. Duhet thuash cilat janë halkat e pa ulumtuara, mekanismat e pa përdorur që i fusin qindra mijë njerëz në punë. Atëherë e para është. Duhet të bëjmë një arsim të mesëm i cili të garantojë aftësinë e njerëzit për të shkuar ndryshe në universitet. Në universitet, çfarë do bëj? Kjo është një nga frazat që ka thënë Albini në tre shkurt. Vërtet. Ne gjendemi në kushtet e tej kualifikimit në shoqërinë tonë, si në çdo thotë shoqëri të varfër, për arsye, dhe këtë e dimë, parlamenti në Shqipëri dhe parlamenti në Kosovë kanë profesorë doktora 10 herë më shumë se çkan parlamentin anglez. Dakor. Këto janë figura e shoqërisë së te kualifikuar. Dhe arsyen e thot në një frazë shumë të thjeshtë që e lexon aty, mes gjithë frazave, janë gjitha frazat të kësaj përmbajtje, shkak pasoj, nuk janë fraza vetëm pasoj, janë shkak pasoj. Thot, sepse në një shoqëri ku nuk ka program, ku nuk ka një shoqëror, njerëzit bëjnë shkollë për të bërë shkollë. Pra, për këtë shkollë, cili është dëmitani struktural që prodhohet nga kjo mendësi. E para unë po bëj një shkollë në rast se gjej punë. Po punë në çfarë? Në një treg i cili është treg i monopoleve të mëdha, që në fund fundit, duke grumbulluar punën mbi fonde publike që i marrin në mënyra të ndryshme, mbi pasuri publike, ja u heqin njerëzve të tjerë mundësitë e aksesit në jetë. Pra, stabilizojnë një vend të madh të prodhimit, i cili nuk ka realisht të bëjë me prodhimin e Kosovës. Pra, po shtrova rrugë me fonde të papara. Unë kam hequr buxhet, kam futur njerëz në punë, por kam anashkaluar prodhime të tjera. Prodhime kam anashkaluar fshatra, kam ndërtuar një gjë e cila më shkatron mundësitë për të ndërtuar gjëra të tjera. Kjo është një zonë. Një zonë tjetër e po prapë kjo frazë që prodhon efekte. Pse po bëj shkollë? Unë po bëj shkollë që të kem një diplomë, sepse në rast se mbetem pa punë, unë mund të shkoj jashtë. Praktikë nga këto troje. Pra, po përgojmë një te kualifikim i cili në fakt ja vënd mëndje shqiptarit që nuk është në adheon e vetë kur merë edukimin, por është në adheon e huaj, do mos dëshmërisht kur kryen punësimin. E treta është që unë jam tani duke bërë këtë shkollë, sepse duke marrë një diplomë, punoj në një vënd, po që në fakt nuk ka lidhe fare me profesionin tim. Kjo ka dy defekte, po prapë në mes, dy vese. Pra, kur unë e fusë në kokë që do vete jo në këtë profesion, por në profesion tjetër, unë po shkoj si sklav të profesionit tjetër, pra pranoj çdo lloj page. Dhe nga ana tjetër, këtë profesion që zë të poshtroj, unë s'kam se ta dua. Pra, gjithë edukimin për diplomën, unë do t'a bëj pa cilësi. Dhe këtu fillon e prishet gjithë cilësia
e Indit Shqiptar. Sepse ne shumëzojmë numrin e njerëzve të cilët nuk janë më të adresuar në jetë. Dhe unë e them shpesh se ju mund ta keni dëgjuar këtë frazë nga unë njëherë një kohë, kur thosha e keqja e të riu të shqiptar se kur shkon në universitet mendon moment në fund diplomën, pra diplomën për punën. Pra kur shkon në gjimnaz, mendon se duhet shkoj në universitet, nuk e jeton gjimnazin. Kur shkon në universitet, mendon punën, si jeton universitetin. Kur shkon në punë, mendon pensionin. Pra shqiptari është një qenie njerëzore që punon gjithmonë jo në të tashmen e vetë. Indi shoqëror është gjendja psikologjike, fizike, mendore, vullnet dhe talent që e vendos njeriu totalisht në të tashmen e vetë. Ky është programi Albin Kurtit. E thonë ndryshe. I thjeshtësuar në mënyrë perfekte për gjithë ata që na ndjekin. Cilat janë sfidat në fakt e qeverisjes Kurti Mustafa ose vetë vendosja LDK në këtë rast? Sfidat janë që të krijohet sfida parë, të them drejtën, dhe këtë duhet ta them, është Albin Kurti duhet jetë njeriu. Kryeministër, që kur të dali si kryeministër përsëri, ti tregoje të gjithë shqiptarëve që ata janë të një vlefshëm me shqiptarët që shihnin Albin Kurtin para se të ishte kryeministër. Unë respektoj jashtëzakonisht shumë. Nuk e di, domethënë, respektoj një masë që zorse respektoj njëri siç kam respektuar dhe respektoj Albin Kurtin. Albin Kurti ka një vlerë të madhe etike në sjellje. Nuk dua tani të them a do ta mbaj Albin Kurti këtu se diskutoj. Këtu do t'ju pyesja tani në fakt. Këtu nuk e diskutoj. Unë dua ta mësojnë të gjithë trupat e tjerë qeveritarë që do drejtohen nga Albin Kurti. Ky popull ka nevojë të shohë në një vend thjeshtësi dhe mençuri. Por para se të kalojmë te pikat e tjera, sa e vështirë është që të ruaj, por edhe të edukoj edhe trupat e tjerë, sikundër thoni ju, Albin Kurti, përballë presioneve të brendshme apo të jashtme, dhe mbi mënyrën se si është bërë politikë deri më sot, qoftë edhe mbi mënyrën se si janë mësuar njerëzit të bëhet politikë deri më sot, apo edhe presionet e jashtme, e them edhe një herë tjetër. Nuk e besoj kaq të vështirë të them drejtë. Nuk ka formulë më ekonomike, formulë më e përshtatshme dhe më funksionale se sa kur një njeri është i mençur dhe i drejtë. Jo, them sinqerisht. Mjaft që ai të bëj punën e vet. Të tjerët kur shohin që i mençuri dhe i denjë dhe i etiku është në krye, e kanë të lehtë ta imitojnë. Problemi është si të mbash mençurinë dhe ndershmërinë kur ti sheh që shefi nuk është i ndershëm. Prandaj ne duhet të japim pak shpresë modelit. Modeli është jashtëzakonisht i rëndësishëm. Tani çfarë ky model mund prodhoi? Ky mund prodhoi një marrëdhënie të hapur të kthjellët dhe gjithmonë progresivisht më besuese, të ndërsjellët me LDK. Do thotë, LDK-ja për herë të parë mund të ketë një aleat në koalicion, që është aleat i ndershëm. Kjo do shtoj besimin e njerëzve që të kërkojnë llogari në cepat ku janë. Ja dhe një reformim i shoqërisë indi të shoqëror. Thonë, po, ne tani mund të kërkojmë llogari. Ne nuk mund të shkelim mbi veten. Pra, kjo është formula e përhapjes dinjitetit. Po insistoj shumë të kjo zona, sepse mund të bëjmë programin më të mirë në botë. Të marim ekspertët më të mirë të botës. Ju betohen, në qovë se nuk ka një besim që instalohet dhe një shpresë, po aty ku bashkohet besim me shpresën, në popull, asë një program nuk zëvënd. Dhe të mendojmë këto, shqiptari thot shpresa dhe se fundit, po duhet ta mendoj mirë, kam thënë shpeshtë, sepse kemi gabime në besim, në kuptimin e fjalëve të thella që kemi ne. Kur shqiptari thot shpresa dhe se fundit, kjo nuk është fjali e shpresës, nuk është frazë që thot bravo shpresa. Kjo e bën njeriu që gjithsesi të mbijetoj, të paktën. Por cila është e para? I pari është besimi. Ki besim, sepse po spate besimin, mbetet pastaj formula shpresa dhe se fundit. Kur
besim dhe shpresë vinë dhe bashkohen, këtu është e tashmja e kohës. E qartë. Këtu linë dhe tashmja, këtu linë një personalitet në popull, dhe ndërkombëtarja ka shumë të zorshme pastaj të bidhë dhe të bëjë kërkesa absurde. Mm-hmm. Ta thotë sot ai hiq taksën, po nesër nuk do të thotë vetëm këtë frazë, do thotë mbase këtë frazë të shoqëruar me një frazë tjetër të gjatë, se do thotë, a, tani unë nuk kam të bëj me vesh të shurdhët ndaj popullit dhe me vesh të hapur ndaj meje që të jap një thjesht një urdhër. Është kjo çështje një nga sfidat e tjera të listuara? Po, por kjo është, si thua tani, edhe sfidë ose reformim i ndërkombëtarit. Pra, mm-hmm. kur ndërkombëtari vi dhe takoj Albin Kurtin, ju betohem ka për të reformuar. Po mbajni më të që po them. Ne nuk kemi pas shumë fatë si popull. Nuk kemi qenë në situata të tilla si sot që të mendonim që ne mund të reformojmë ndërkombëtarin. Na duket e pamundur. Po pse na duket e pamundur? Sepse udhëheqësi ynë nuk na ka bërë kurrë të njohur panoramën e marrëdhënieve tona si të brendshme, si të jashtme. Ai na e ka zhdukur panoramën. Kështu që çfarë ndodh? E keni vënë re, shoqëria shqiptare është e mykur në thashet e mnaj. Mm-hmm. Ne merrim me politikat larta, por ky është defekt strukturor që prodhohet nga fakti që këtë panoramë ne nuk e prodhojmë publikisht përmes zërave të udhëheqësve tan. Mm-hmm. Por e lëm nga që udhëheqësi është top sekret, thashe themnaja mbulon. Dhe ku mbulon thashe themnaja, fillon pesimizmi dhe fataliteti që ndërhyn, hyn thellë dhe ne e integrojmë këtë fatalitet dhe bëjmë gjithmonë më shumë thashe theme, sepse e dim që shteti së shtyni, shteti është një mekanizëm që bota ka ndaj nesh. Mm-hmm. Tani mendojeni një udhëheqës që thotë, kjo është panorama. Marrëdhëniet tona janë këto. Po ti referoheni një interviste për shumë të Glauk Konjufsës e fundit. Mm-hmm. Sinqeriteti Glauk Konjufsës ka prekur shumë vetë madje, disa më thoshin si shumë i sinqerë. Për mua, unë ku ta gjej më në fund që në i studio televizive, njëri që dohet ministri i jashtëm i Kosovës, të jetë shumë i sinqertë. Ne po kalojmë në ca politikat ku vetë ne, që shpëtuam nga diktaturat, kërkojmë tani, mirë, jo diktaturën, të bëjmë një gjuhë diplomatike, po diktaturën e sekretit. Mm-hmm. Se na pëlqen, thashë themi, çfarë bën thashë themi? Nuk na nxjerr kur në shesh. Se na bën fatalist, na parcelizon se cilin e të kafja lagjes, të shpia, të skuta, të media sociale, dhe i mbedet revolucionari shpis. Përsa e përket këti loj, le ta quajmë presionin ndërkombëtar, që si pas jush Albin Kurti, vetë vendosja, është e prirur që të mos bjerë pre, madje të drejtoj dhe të ndryshoj dhe realitetin përsa e përket perceptimit të ndërkombëtarve apo sjelljes ndërkombëtarve. Sa e përgatitur është forca bashkëqeverisje, LDK-ja? Dhe sa e përcakton kjo në një farë mënyre edhe jetëgjatësinë e kësaj bashkëqeverisje? E para të përgjigjem pak një mm-hmm. sekuencët vogël. Albin Kurti ka thënë gjatë fushatës elektorale, tha, unë s'kam pasur kur presione. Në një thash, nuk vjen në ndërkombëtari me të njëjtën formë, nuk vjen me të njëjtën formulë, reformohet. Se di që për para do ketë një subjekt me cilin të flasim. Mm-hmm. Ky subjekt ka një lloj pavarësie, ka një lloj suvereniteti, dhe një lloj përfaqësimi, fuqie përfaqësuese. Kjo është pjesa e parë. Do thotë, mos mendojmë që do presioni do jetë presioni në formulat, është që ishte ky rasti i taksës, është një telegram. Është një telegram në fakt që e ka një shpresë brenda, sepse mm-hmm. Ne jetojmë si presion ndaj nesh, por ai taksës ka gjithmonë një kusht. Serbia të heqë dorë nga gjithë sulmi guerilla që po bën për shënjorët e Kosovës. E para. E dyta, nuk përmbahet në këtë telegram, por përmbahet në pastënjë të mm-hmm. telegrami që thuhet në përvende tjera dhe ne nuk i dëgjojmë se kemi panoramën, ne nuk i dëgjojmë kur çfarë kushte i vë Evropa për shkak ose Amerika Serbisë. Mm-hmm. Si dëgjojmë në këto fare, se s'na i thon. Nuk është në logjikën tonë të themi politikën e gjithë botës. Ne themi vetëm si bota na ngushton në ekzistencën. Dhe Serbisë po i kërkohet normalizimi i marrëdhënieve si kusht për Evropën.
Por kjo vazhdon të thuhet nga ne, jo nga shteti shqiptar, jo nga shtetet shqiptare, nga qeverit që kanë qenë. Vetëvendosja ka thënë gjithkohës, ne po ngutemi se po ngusin serbin. A ka mundësi ne ta reatojmë? Pra, krijojmë ne shpejtësinë tonë kur e dim këtë fakt. Jo, ne na thonë, ngutuni, ngutuni. Po prit. Le të ngutet Serbia. Serbia ka këtë problem. Ne do të ndjekim procedurat që duhet, pse ne duam normalizimin. Kush nuk e do të jetojë në botë normale? Sigurisht. Dakor, domethënë, nuk është kaq pyetja do vitë pyetja. Patjetër. Edhe tani për pyetjen e dytë lidhe me bashkëqeverisin. Ju them një gjë. Pra dhe them, pse ndjej si një revolucion i madh në Kosovë kjo datë? Sepse në të gjithë regjistrat tanë politik, tradicionalisht, politik, jo popullore, se popullit e ne është shumë të rrimë se qeverit e veta, po, por pasi jelë një qeveri, një institucion, kur jasjel institucionin, populli e humë kapacitetin e vetë vendimarës dhe trimërinë. Dhe e kuptonë si kur bota është ndërtuar kundër këti populli. Që kemi një historinë, gjithë nga kanë sulmuar. Kjo është gabim i madhë që duhet ndryshon të një historinë tonë në manualeve shkollorë, kur gjithë nga pas kanë pas i natë ne, vetëm e ne e kanë. Kjo, si mund me ndonë ju që do ndërtojt një popull trim, kur i ke futur frikën, lepurin në barë që i vogli, ke thënë të gjithë nga kanë sulmuar, të gjithë nga kanë shkatruar, jo, si ke thënë kur, jemi këj popull, kemi këto mendësi, kemi këto loj antropologjie, kemi këto loj, e them gjithmonë, asë njëherë në manualet tona nuk është numri kalave që ka Shqipëria. Këtu duhet fillon të manual historisë. Ne jemi një popull që kemi kaq qindra kalave. Fillohet me një madhështi. Tregoja për masën historike. Okej, do të thënë, duke u krijuar kjo gjendje, smundja ngjitëse më e përhapur, epidemia jo më e përhapur, në Indin shoqërorë prapë, ka qenë frika. Mendoni që populli i Kosovës është i lumtur dhe pritshmërit në Shqipëri, me të gjithë që më bërnin pyetja, kur të bëhet, kur të bëhet, duket që do një herë një udhëheqje strim. Dhe ajo që ka uroj unë, për te programit politik, për te programit ekonomik, është realizimi psikologjik i programit. Unë dua që këte jetë tutje, mos jetë më smundje një gjithë se frika, po smundje një gjithë se të bëhet digniteti, trimëria. Pra dua që LDK-ja të shkoje në thelbin e vetë, qëfar do të thelbi vetë, e të qënit parti historike. Zakonisht të themi parti tradicionale, po unë nuk e them këshu, se së më përqenë këto terma, më përqenë shumë parti e cila është themeluar në i moment historik të Kosovës. Dhe këtë moment historik Kosovës që ka qënë i përkoshëm, pacifizmi, rezistenca pajësore, po rezistenca pajësore, ta integrojë në qënjën e vetë psikologjike dhe ta kthej sot në rezistencën institucionale të fortë. Pra, kur të vindër komtari, institucionalisti i LDK-s të thotë, pa një është e papëshme. Pra, jo të vetëm vullneti dhe ekspertiza prej vullneti e vetëvendosjes, por edhe ajo që deklaron gjithmonë LDK-ja se ka rezistencë institucionale. Pra, pacifizmi në kushtet e pushtimit, sot është institucioni. Ideologikisht, kjo është për të lavdëruar dhe adhuruar, po në praktik, sa e vështirë është në fakt që të realizohet me një lloj marrëdhënie ndërkombëtare që është krijuar kështu si është krijuar deri më sot. Flas si institucionalisht, flas edhe në korridoret diplomatike. Po, po ndërkombëtarët, substancën vetme që kanë, është janë organizma ndërkombëtare. Substancë ndërkombëtarëve është substancë e përkohshme. Do thotë, nuk mund të themi që BE-ja ka një sjellje të përqendruar, konstante, nuk ndryshon. Nuk mund të themi Amerika nuk ndryshon, jo. Ata janë variablen, po. Do thotë, ne, kur bëjmë politikën tonë jashtme, provojmë një sjellje variable, ndryshore në botë. Po. Kurse, kur bëjmë politikën tonë brendshme, synojmë të ndërtojmë një substancë, një qëndrueshmëri në kohë. Kështu që janë dy sjellje krejt ndryshme. Nuk do na vi kur përballë një njëjtësi, një njëjësi e sjelljes evropiane ose e sjelljes jo, ajo ndryshon. Pra, politikat e korridoreve që ndodhin sot bën që ne mund të mendonim milenare edhe Evropën e Bashkuar me 12 yjet në fillim. Po e që ndodhi Brexiti,
Pra, mos mendojmë që monoliti është jashtë. Jo, monoliti është brenda. Prandaj them që të gjithë do ta kuptojnë që mjaft të përmbysësh kajen e perceptimit tënd. Dhe kaja e perceptimit tënd është të jesh një shqis që she domosdoshmërinë tënde së brendshme, kryesëri i shpirtit dhe domosdoshmërinë konkrete të tjetrit jashtë, ky është syri, vizioni. Po realizuam këto. Dhe kjo, ky është fati jonë, se më në fund kemi një njeri të tillë, është shumë vërtet, shumë i rëndësishëm modeli. Ne kemi hyrë pa e ndjerën e fare në tjetër epokë. Ska nevojë ta ndjejmë. Kemi entuziazmin, emocionin, e ka deklaruar, ky emocion është i bollshëm për të kuptuar kthesën. Por, si operon ajo brënda subjekteve tanë, si na reformon brënda 24 orëve, ky i ngjan krejt e them shpesh mutacionit gjenetik të kafshët. Mutacioni gjenetik nuk është përshtatja e gjatë, afatgjatë, jo. Është në ndryshim i kodit gjenetik brënda një qasti. Kjo është dje isha subjekti frikës, sot jam subjekti dignitetit, sot. Pse? Sepse falkushteve, dhe kjo ka shumë rëndësi, falkushteve unë i janë tjetër shëqëri. Për të prodhuar këto kushte u desh shumë kohë. Por kur kushti krijohet, atëre gjithë atmosfera është tjetër. Cili është, le themi, rreziku më i madh që ka përballë qeverisja Albin Kurti? Deri tani folëm dhe u përpoqëm që të analizonim sfidat apo për sa i përket asaj çfarë përbën në thelb edhe programin e qeverisë Albin Kurti. Po nëse flasim për një rrezik, sipas jush, cili është rreziku më i dukshëm për këtë qeverisje? Teoria përgjigje me dy nivele. Rrezik qeveria Kurti nuk ka. Në shkuptim, nuk keni të bëni me një qeveri të ndërtuar në idenë e njeriu që thotë unë kam lindur për të bërë kryeministër dhe Rashid Diqa. Kam lindur që të jem njeriu i kësaj shoqërie, i këtij kolektivi, i këtij populli, i këtij programi social-demokrat ose programi që dhe kjo më solli te pozicioni kryeministri. Nuk Rashid Diqa. Do thotë, në këtë sens, nuk ka rrezik për këtë njeri. Rreziku është për atë që po humbi pushtetin, nesër mund të jetë tek gjyqi, te dënimi. Ai ka rrezik. Pastaj e marr përgjigjen pyetjen tuaj, e marr në sensin pozitiv, do jo si isha në negativ pozitiv, këto përgjigje dua të them në sensin që bën analizë dhe pozitiv në sensin që bën sintezë. Dhe them do doja që rreziku do me kundërvënje, se si janë rëmë rizikje, më e madhe të ishte një opozitë e vërtet. Si e patë reagimin e parë, duke njësër që nga seancë atë? Absolutisht zhgënjës. Pse? Por të më tënë, aji, thotë, Albin Kurtit ke ndryshuar, se ke arruar programin e bashkimit kombëtar. Vetëm mos kesh vesh të shohësh që gjithë kohën Albini flet në fushat elektorale për një shtet të Kosovës të pavarur dhe sovran që e bën krejt të natyrshme bashkimin shqiptar. Me para po të flet tani për këtë, për shtetin e Kosovës pavarur, si që ka thënë gjithmonë, ne po dëmtojmë, po cënojmë shtetin e Kosovës. Ky e mban tek institucioni i flamurit, të simboli të një emblem e flamurit e ardhur nga jashtë, aty e mban institucioni, kurse Albin Kurti e mbante institucionet e Kosovës, pra të ato që prodhojnë së brëndshmi shqiptarët. E dyta i thotë, kjo ishë me të mërshme, kur ne ishim malë, thotë, ti Albin ku ishe, të kur e se di njeri, se ku ishte Albin Kurti. E treta është, bëjnë gafa të një rendi matematikë, që të regonë që, këta kur mendojnë, ende s'po mendojnë. Edhe në kuadrin e ekspertizës e më bërë i përqeshur, ta si do bërështë të me program 3 miliard e euro. Haron që programin është 4 vjeçar, kur ndërtohet.
Unë nuk ndërtoj program një vjeçar, edhe them po duke vini për 4 vjet. Edhe gafat të këtij rendi. Tjetër ishte një poetik absurde, s'kan as që të mund deli më të vogël poezis, njerëz që duket që s'lexojnë fare, s'lexojnë ndoshta se mezi lexojnë, do akuzojnë që ne nuk lexojmë. Tani, fak, por më shkote e këtu, se po të njëri sa libra ke lexuar, s'po të detyrojnë për këtë. E tregon niveli yt i shkrimit dhe i leximit një materiali. Dhe në vend që të shfaqnin një lloj po themi pendese për rezultatin ku kanë shkuar vetë me politikën e tyre, se nuk ja mori votat vetë vendosja, votat ja hoqi populli. Në vend që të pendohen pak dhe të jenë më dinak, më inteligjent të thonë, ne tani do krijojmë premisën e të qenë një opozit jashtëzakonisht e zgjuar, dhe opozita zgjuar e një regjimi që përmbyset, është ajo që tregon një mirë kuptim. Ata erdhen me dhunën, me një lloj dhune verbale, a thua se këta janë opozita e përhershme. Ti ishte vetëvendosje, okej, se thua, këta janë opozita e përhershme. Këta janë regjimi i rënd. Nuk po e kuptojnë këtë, janë regjimi i rënd. Këta nuk kanë qenë opozit dje. Pastaj e thonë Albin Kurti, ti ke ndryshuar. Kalen 5 minuta. Ti nuk ke ndryshuar. Në qovë se pas ka ndryshuar sepse pas ka vajtur të këty, është bërë si ty, ti nuk mund të akuzosh për këtë. Me rënda është, pas ka ndryshuar pikërisht pra për temën e bashkimit kombëtar. Kur janë këta njerëz që kanë zvogluar qenësinë e kushtetimit shqiptar të shtetit të Kosovës, këta e kanë bënë në pikë pyetje ekzistencën shqiptare të shtetit të Kosovës, për bërësin shqiptar të shtetit të Kosovës. Që flamuri i shqiptarve në kohë Serbis, flamuri i Kosovës në kohë Serbis, ka qënë flamuri shqiptar me një yllë. Dhe sot nuk eksiston këj flamur, këtë nuk e ka për Albin Kurti. Këtë e kam pranuar këta, që në atë kohë me pak vedije, me pak vullnet, mund të thoshin, si që kemi pas flamuri në kohë në Serbis, të pak të në tjeni ju, evropianët, në darësin e Serbis, jo më të mirë, në kuptimin simbolikë. Ju do në jepni këto cepat, këto yjet, edhe këtë Kosovën si simbol, në e vini aty ku ishte Serbë. Kaq. Por ju në vini në shlironi nga Serbët, po të në shlironi dhe nga flamuri, për cilin Serbët në kam vrarë. Duhen, këta nuk duhet i përmëndin këto fakte. Se ishin duke përmëndur me zajetni. Që s'ka përmëndur gjëra që këta e vetë në farë njëre, regjimi, nuk është të më puna ka qenë AK-ja, ka qenë DDK-ja, ka qenë PDK-ja, jo, regjimi. Ra një gjëndje prej regjimi anti-kushtetues. Këtë nuk e kuptojnë. Kështu që duhet të silleshin të kryoni për masën e një partije që eksiston e reformushme. Të kryoni den që janë puh aqë. Gëdhe të temë. Se mbjen këtë. Duke undalur tek çështja që ju përmendët, çështja e bashkimit kombëtar, dua të ndalem tek, kanë qenë të shumta sigurisht shkrimet e mediave ndërkombëtare, po Frankfurter Allgemeine Zeitung, kërkoj ndjes, ka bërë një shkrim pas betimit të qeverisë së Kosovës, duke përmendur ndër të tjera që Albin Kurti propagandon bashkimin e Kosovës me Shqipërinë, çfarë është në fakt edhe në thelb, pra ai që quajmë bashkimi kombëtar. Gjithë kjo vjen në kuadrin e një klime të acaruar me Tiranën zyrtare. Kujtojmë këtu reagimi parë i kryeministrit Rama, menjëherë pas arritjes së marrëveshjes për bashkëqeverisjen ndjesi po e zgjas, ishte urojmë sukses e qeverisë Kosovës, mezi presin të ulemi për çështjen e mini Schengenit ballkanik. Sa e mundur është fakt që të arrihet nga kjo klimë tek diskutimi apo arritja në nivelet të një bashkimi kombëtar? Duke përfshirë këtu dhe taksën e vendosur dhe gjithë shka tjetër. Po, nuk e kuptoj të të ndo drejten, do më të nuk e di që për mua si shqiptar, si qytetar i Shqipëris, si e ndje vetën si shqiptar i Kosovës, nuk ka dolin për mua personal, të kemë një problem të ngutëshëm mini Shengenin.
Doën, në asnjë çast të ditës, po s'mu bë pyetje, unë s'mendoj më Mini Schengenin. Mua Mini Schengeni më kujtohet kur na imponon kryeministri i shtetit shqiptar. Se për tek saj, pse kanë ne problem me Mini Schengenin? S'më intereson hiç. As më duhet. Ne deri tani folëm se çfarë unë të paktën, ose programi vetëvendosjes do të thotë për popullin shqiptar, kryeministri i shtetit shqiptar hallin e ka te Mini Schengeni, të bëhet Mini Schengeni tani shpejt, se në fakt kjo është e vetmja që na mbetet, ky është halli ynë, Mini Schengeni. Unë them, si të mbajmë shqiptarët në trojet e tyre? Këtë do kisha unë, po t'ishe. Sikur kryeministri Rama të kishte tjera atribute të çdo lloji, intelektiv, imaginativ, politik, etik, si do ju, do thoshte, tani uroj realizimin e qeverisë në Kosovë dhe programi i rëndësishëm, i menjëhershëm është të mbajmë numrin maksimal të shqiptarëve në këto treva dhe për këto të jenë të gjithë marrëveshjet në bashkim. Bashkimi i shqiptarëve nuk është një frazë që vret kur ne e dëgjojmë vetëm kaq. Bashkimi i Shqipërisë me Kosovë. Jo. Bashkimi i shqiptarëve është integrim total. E integrimi total është me element. Çdo element kthehet në moment. Kjo është gjithë qëllimësia. Do thotë, kultura është një element që thuhet në Shqip. Që thotë, i takon gjithë shqiptarëve. Sporti është një element që thuhet në Shqip. I takon gjithë shqiptarëve. Arsimi është një element që thuhet në Shqip. I takon gjithë shqiptarëve. Ekonomia. Këtu ne kalojmë në për element të cilët mund të jenë ndërkombëtare. Por çfarë do bëj si preferencë? Nuk do shkëtë Mini Schengeni. Do them, tani do realizoj një treg të përbashkët Kosovë-Shqipëri. Kjo është emergjensa. Një prodhim të përbashkët Kosovë-Shqipëri. Një komplementaritet. Prodhimi Shqipëri-Kosovë. Këtë do bëj. Ky do ishte në gjesti normal i kryeministit të Shqipërisë në momentin që deklaroi qeveria në Kosovë. A i thotë, qeveria Kosovë su bëre që shkojmë vrapë të serbët. Fati marrëdhënieve Kosovë-Shqipëri në qeverisjen Kurti, si e shihni? Se kemi kaluar në limitet kohore, taj po jua. Do rregullohen, mbajnë mend. Në çfarë kuadri shihni këto? Sepse do rigjenerohet mendimi shqiptarëve të Shqipërisë. Përsa përket leadershipit këtu? O, po. Apo më ngjerë se kash? Leadershipi, ndërgjegja, do fillojmë të mendojmë më kombëtarisht. Kur shqiptarët e Shqipërisë fillojnë të mendojnë më kombëtarisht, do krijojnë atë panoramën që thamë që shteti s'ja u propozon. E do thonë, pse ne mos mendojmë më shumë si vete? Pse mos mendojmë më shumë si vete në një botë? Pse ta mendojmë vetën të ndarë në për këtë botë? Ndryshon mendësia. Kjo është një kushtë. Kjo në kupton marrëdhënie më të mira mes Kosovës dhe Shqipërisë në kushtet kur nuk është më qeveria Rama në krye? Do më thënë, nuk i uroj qeverisë Rama të bjerë për këtë kusht. Kanë qindë arsye tjera. Por edhe qeveria Rama do pësoj reformimin që kanë pësu gjithë. Që po thoja, do të pësojnë gjithë elementet tjera të një bashkësie situatash. Exactly. Por nuk duhet të shprehem më për një njeri që fantazinë e vetë politike ka vetëm kaq kur uron qeverinë e Kosovës i thotë si të bëjmë ne tregti me serbët. Do është absurdja më e madhe në vend që të ndaloj dhe thotë tani po flas për Kosovën. Shkon dhe i thotë Kosovë të uroj për të haruar. Tani të kalojmë te serbët. Ndalo se Prishtina është një nga kryeqytetet, nga tre kryeqytetet shqiptarëve. Merë njërë prasysh të kryqitet e shqiptarve, mendoj mirë dhe pastaj mendoj Beogradin. Shumë atjeshtë. Ju falenderoj që ishtë me mua në studio, kënajsi. Falenderoj të kërë. Shikua së ndëruar, ju falenderoj edhe juve për vëmendjen, Ruta Kopshën.